Republika jonë si motër e Kosovës është një realitet i pakthyeshëm si shtet mes 6 vendeve të Ballkanit Perëndimor, me një perspektivë të qartë europiane e një aleancë të padiskutueshme ndaj komunitetit të madh demokratik të vendeve. Çdo paralele e hequr artificialisht midis Kosovës dhe zonave të pushtuara të Ukrainës kanë për synim të shpërqendrojnë e të hutojmë çdo që është e mundur në këtë ndërtesë dhe të gjithë opinionin publik ndërkombëtar, por kur nuk mund t'ia arrijmë të zbehim të vërtetën që është Kosova është tashmë një pjesë e pandashme e realitetit ndërkombëtar, një antare aspirante e komunitetit euroatlantik, e nuk duhet të mbahet peng nga askush me pretendime e justifikime të rreme, duke e nisur nga grupi i 5 shteteve antare të BE-s që ende nuk e njohin vendin e Kosovës me të drejtë në çdo organizatë forum ndërkombëtar.